Lavdi dhe falendrimet I takojnë vetëm Allahut fuqiplot, salavatet, selamet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e Allahut xhaleshanu deri ditën e gjykimit. Allahu xhaleshanu kur e zbret surën Al-Kawthar, shumicat e dietarëve thonë se kjo ka zbrit si shkaku I asaj se dikush ka ardhur edhe I ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti je fatprer. Do me thonë, nuk të rojnë të I djemt, edhe kështu që ti shpejt do të harohesh. Allahu xhaleshanuhu e zbriti ajetën Al-Kawthar, që çdo njëri prej neve din, inna a'tainaka al-Kawthar. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne ty të dham Al-Kawthar. Al-Kawthar ka disa kuptime, ka një kuptim të gjitha të mirat t'i kena dhënë, me shumic të kemi dhënë të mira, qoftë në aspektin material apo në aspektin shpirtëror. Një kuptim tjetër është të kena dhënë Al-Kawthar Hazreti Fatima. Hazreti Fatima është vajza e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilës normal fëmijët I kanë jetu, edhe pastaj njëri pas tjetër deri ditën e gjykimit do të vazhdoj fëmijët të cilët do të vinë, domethënë njëri pas tjetrit, brez pas brezit deri ditën e gjykimit. Një kuptim tjetër, Al-Kawthar do thotë të kemi dhënë një ujë që quhet në xhennet Al-Kawthar. Njeriu nëse pi prej atij ujit, edhe ma etje nuk ndjen njeriu. S'ka etje ma. Madje një dek të Al-Kawtharit Allahu xhaleshanuhu e ka lëshu edhe që I thonë Al-Hawd në mahsher. Kështu që në atë ditë me vap të madhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam prej atij ujit do t'u jep besimtarëve të pinë, që ata pastaj ma nuk do të kenë etje as pak. Ka një hadith tjetër thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të shef disa turma njerëzish të cilët me laçet nuk I lejojnë të afrohen atij, të Al-Hawdi. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të shkojë dhe thot me laçeve, çka bani? Këto janë ummeti im. Me laçet do të thonë, po ummeti jot është, por ti nuk e di se çka kanë bërë pas teje këta. Bisedën e kina diku tjetër, e kemi të ajo se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam asë njëherë nuk ka qenë prishaqif. Nuk më ka thuj zemrat njerëzve. Kuptohet brenda ligjeve të Allahut xhaleshanuhu. Pra me fjalë tjera, në fjalorin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka ekzistuar jo që t'ja prisë qifin dukujt. Prandaj kërkohet prej neve që ne mos jemi prishaqif. Kuptohet ati ku duhet, mos jemi. Ja të sjellim disa raste me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju të gjithë e keni dëgjuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
ku një prej Beni Israilve ka qenë njeri amoral, shumë amoral ka qenë. Por ai nuk ka qenë prishaqif edhe ka pas disponim që mos e bëjt të shqetësohet edhe kafshën bilet një qenë. Edhe e ka pas i pihet ujë ati qenit, edhe i ka thonë të pi, thot Allahu Gjeleshanu, pse e pat parasysh se mos ja thi. Atë dëshiren që e ka pas të kryaj, Allahu Gjeleshanu e fali atë, edhe pse ka qenë njeri shumë i keq. Vetëm për një gjest. Prandaj ka një person në gjatë historisë, këtë e transmeton Dhehebiu, e kanë quajtur Mes'ud al-Hamdani. Edhe ki kuptohet ka qenë domethënë për dietarëve. Ki aq ka qenë i kujdesshëm mos u thej njerëzive gjinilin që i themi të ne, apo zemrën mos u thej, sa që kur njerëzit i kanë bërë pa drejtësi të ndryshme këti, e kanë fyer apo pa marrë parasysh kitë që ka bërë. Edhe njerëzit jenë po pishmon, pastaj jenë pendu, edhe vajtë kërkojnë falje, ajo thot, el madhi la yudhkar. S'ka problem. Është një gjë e kaluar dhe gjëja e kaluar nuk përmendet. Do më thonë unë asë që e mendoj atë gjanë. Pra mos bajkele, jo të angushtojsh njerin, jo pse ka ardhë dhe ke mundësi që ta torturojsh, ta lëndojsh edhe ti ta lëndojsh me fjallet tua, pse? Se e ki ndorë dash. Jo ashtë. Kështu që ki personi, ki El Mes'udiu, kur vdes, edhe nëzësit e ti kuptohet e kanë pa antër. Edhe i ka thonë, qëfar bëri Zoti me ty? Thot Zoti, Allahu Gjeleshanuhu, mu më tha, o Mes'udi, hinë në gjennet, sepse e kaluara nuk përmendet. Ti pra ke qenë pra atyre që va ke falë njerëzive, edhe nuk e ke ngushtu, edhe pse ka pas mundësi, ti ngushtosh, apo ti ke thonë, e kaluara nuk përmendet. Pra edhe për mua, o Mes'udi, të them, e kaluara nuk përmendet, s'ka nevojë llogaritë të bëj. Ti kun falë krejt. Para mendoni sa e rëndësishme është një gjati. Prandaj, si që përmendam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka përmend asë njëherë fjallën jo, kuptohet ati ku duhet, ku nuk bën të përmendje, apo ati ku ka mundësi ka hapësirë mos e përmendje. Vëjnë një ditë për ditëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dikush me një tabak, me një pjat, e ka mbush me rush shkret. Edhe ja jep pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e merr edhe fillon ta shijojë atë rushin. Edhe e ka bën një gjë që asnjëherë nuk ka bërë kështu, nuk ka vepruar. E merë dhe ha kretat që ka qenë pjatat e. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për rreth aty kanë qenë, edhe habiten. I thonë, ja Rasulullah, vazhdimisht kur ka ardhur diçka të është ofru, ne i ke ndan, edhe neve na ke dhënë. Po thot, por kësaj radhe thot, kur e shijova, ajo ishte shumë e idhët, e tharët. Kështu që, si kur të vjepja dhe juve, ju do të hetoheshi se, apo s'pa ku do të hetoheshi, ose ndonjën e thojtë, abe ashtë, rusht tharë në ke probleme. Edhe une nuk dua të aprishi zemrat njerëzive, që aprishi atë gëzimin
që e ka pas për me na bo neve nder. Prandaj thot une nuk u dhash juve. Paramendoni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa i kujdesshëm ka qenë në këtë aspekt. Po ashtu ju e keni parasysh edhe hadithin tjetër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ku përmendet se Allahu xhaleshanuhu një grua do ta fut në xhehenem për shkak të macës, të cilën e ka burgos, edhe nuk e kalon bile edhe të haju, bën diçka për shembull prej kolosave. Ashtë më thonë që ka pas urrejtje. Edhe nuk e ka interesu as pak se ja prishën zemrën asaj, se e them zemrën asaj mace, edhe Allahu xhaleshanuhu thot do ta dënojë atë në xhehenem për një vdjes të tillë. Pra, të mundohemi të bëhena për atyre që sa ma tolerant, sa ma pak t'i lëndojmë njerëzit, qoftë lëndim material apo moral, në përgjithësi, edhe të bëhena për atyre që e ndjekim Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në të gjitha fushat, walhamdulillahi rabbil alamin.